Kryetari i opozitës Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me ambasadorët e 5 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, më përkatësisht Gjermanisë, Francës, Austrisë, Italisë dhe Greqisë, për të njohur nga afër me qëndrimin e Partisë Demokratike sa i përket zgjidhjes së prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm. Në takimin e mbajtur në Selim Blu, krye demokrati njohu përfaqësuesit diplomatik me hapat konkret të ndërmarrë nga qeveria, që për Lulzim Bashën quan në një puç kushtetues. Mosngritja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, marrja e kompetencave të KLP-s nga parlamenti dhe zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm me shumicë të thjeshtë votash në parlament dhe pa veting, janë tre hapa flagrant në shkelje të kushtetutës së Shqipërisë, theksoi Basha për ambasadorët. Kjo antikushtetueshmëri e procesit, tha ai, fut sistemin e drejtësisë në krizë, shkatron procesin politik dhe prodhon destabilitet. Lulzim Basha shprehu bindjen se këto veprime kanë qenë të paramenduara dhe planifikuara në mënyrë që kryeprokurori të manovrohet në shkatrimin e hetimeve për dosje kriminale të politikanëve të lidhur me krimin. Kryetari demokrat theksoi se procesi i integrimit është mbështetur me fakte nga Partia Demokratike dhe se sot ky proces është plotësisht në dorën e qeverisë, e cila duhet të përmbush 5 prioritetet që nuk varen as pak nga opozita. Interesat e shqiptarëve dhe atyre të Bashkimit Evropian, sipas Bashës, janë në dënimin dhe jo mundësimin e veprimtarive kriminale dhe të turpshme, si kthimi i vendit në një hambar droge apo tolerimi i lidhjeve të qeverisë me kriminalët, për të cilët edhe kërkojnë drejtësi. Asnjë kompromis dhe asnjë interes pragmatik politik nuk do të ndryshojë këtë qëndrim, përfundoi Lulzim Basha.